Për disa ditë zhvillojnë të jente o pranishme radhët e gjata dhe disa orshe pran kolaudimit të automjeteve në qytetin e Shkodrës. Qytetarët ashtu si edhe më përpara detyrohen të presin në orë të tëra për të kryer shërbimet e automjeteve të tyre dhe shprehen se zgjohen për të zënë radhën që në orët e para të mëngjesit. Për sa i përket radhës, duket se një veprim i tillë nuk respektohet nga vetë drejtuesit e automjeteve, që kërkojnë hapjen e pikave të tjera për të shmangur radhët e gjata. Qysh në 5 mjesit. E dhe futën parral, s'kërim punë, në vendësi me hapë pika tjera, do të me barralën, më uquë gjithë ditë në orën 5, ka njërë si flenë të natën. Së respektohen fusit një një tjetërin, që para, më futën dy makina para. Që ishtë 6 mjesit e to, edhe s'kalvizës, sa shifni jo me fjellë që s'kalvizë fyqë, ose s'kalvizë krejt pak. Unë për vete jetoj në Angli, tash 15 vjetë me fjellë, atje kanë tona serviset, kanë drejten, ato që kanë plëcojnë kushtet me fjellë, për me bërë kolodim, kanë drejten e kolodimit, e shuan gjithë se cili në për servisa e kërinë punë dhe ikën punë vetë, po jo si këto, me nej 2 ditë me fjellë, me nej 2 ditë punët, me bërë kolodimin. Por qëndrimi në radhë i këtyre automjeteve bën që rruga pranë pikës së kolaudimit të bllokohet gjatë ditës. Një gjë e tillë ndodh për shkak se krijohen edhe parkime dyshe pranë kësaj pike dhe vështirësohet edhe kalimi i automjeteve të tjera që lëvizin përgjatë kësaj rruge.